Në vendin tonë janë 3.252 fëmijë me aftësi të kufizuara këtë vit akademik në sistemin arsimor. Vetëm 223 prej tyre kanë mësues ndihmës, pra vetëm 6.85%. Ndërsa nxënës me sindromën Down janë 114. Këto të dhëna u bën publike në konferencën Kam të drejtë dhe potencial për arsimim cilësor gjithë përfshirës, ndërkohë që u publikua raporti i parë kombëtar për nxënësit me sindromën Down në arsim, si dhe manuali i parë për mësuesin ndihmës. Nevoja për arsimimin gjithë përfshirës i fëmijëve me aftësi të veçanta është urgjente. Për këtë, ministri i Arsimit dhe Sportit Lindita Nikolla deklaroi se vetëm shtimi i numrit të mësuesve ndihmës nuk është zgjidhje. Një hap më tutje, një vëmendje dhe një bashkëpunim të cilën ne kemi nisur me fakultetet e edukimit, pra me universitetet aty ku përgatiten mësues, në mënyrë që programet veçanta të edukimit dhe të formimit për pedagogjinë specializuara. Nga ana tjetër, zëvendës ministrja e mirëqenies sociale Bardylka Kospiri teksoi se integrimi dhe arsimimi i këtyre fëmijëve është tejet i rëndësishëm. Ligji për arsimin parauniversitar është një nga shembujt më të mirë të iniciativave ligjore që trajton problematikën e fëmijëve me aftësi të kufizuar, por adresim problematikës dhe përcaktimit e tyre ligjore kërkon marrjen e masave të forta për zbatimin e tyre. Emanuela Zaimi, prindë drejtuese e Down Syndrome Albania, kërkoi të besohet në potencialin e fëmijëve të tyre. Derisa të jenë plotësuar të gjitha kushtet e duhura, kërkoj nga ju të dashur mësues, vetëm diçka, të besoni në potencialin e fëmijëve tanë, për të nxënë e për të edukuar, për një jetë sa më gjithë përfshirëse, që një sot e ka një rol shumë të rëndësishëm për nesër, për të bërë sa më aktiv në komunitetin ku jetojmë. Këto ditë në kopshin 31 dhe në qerdhe numër 50, do të filloj nga puna dhoma e shërbimeve mbështetëse, ku fëmijët me aftësi të kufizuar të këti kopshi dhe kësaj qerdhe, do të kenë të gjitha kushtet dhe mjetet e duhura për të marrë shërbimet terapeutike.